Realisht edhe deklaratat e presidentes Vjosa Asmani, unë i kritikoj për i kanë veshtrimit tem të sigurisë, duhet jenë përmbajtësore për shkak që ta kritikosh një ambasador si që është ambasador Hill, i cili ka qenë prej 97 si kyqë në aspekt me Kosovën dhe luftën e fundit Kosovë, duhet me pas shumë kujdes për shkak që Amerikanë din me zgjatë tematikën e vetë në aspekt të sigurisë dhe pastaj liderët lokal të vegjel të aqua e mund binë kurta të pa dëshirushme politike dhe të morin faktura politike të quajnë, du më dhëmë një farforme mund të paketohen edhe në boshtën e Amerikanë si njërës të padishum. Po, problemi ekziston që ata nuk konsultohen me ekspertë të siguris dhe presidenti Osmani është njërë se mirë rrethanave të ndërtimit në aspekt me raportit me Shtetet Bashkuarat Amerikës, andaj çdo deklarim i pa matur mirë, i pa analizuar mirë nga qashtit e caktuar të siguris, sepse Amerikanët në geostrategji funksionojnë në aspektin rajonal në të Ballkanit Perëndimor. Nuk jemi vetëm ne target e rehabilitimit të raportit në aspekt me Amerikën dhe geostrategjinë e tyre. Andaj, çdo deklarim i pa matur mirë, i pa analizuar, i pa detajuar mirë, bie në kundërshtim me geostrategjinë dhe pastaj leadershipi jonë bie merë notë negative në aspektin departamenteve të caktuar amerikane për shkak se ne nuk udhëzojmë me etiketu elemente të caktuar në aspekt me geostrategjinë amerikane. Duhet të jemi shumë kujdesshëm për shkak se ne nuk kemi forcë ballafaqore me fuqitë mëdha ushtarake, andaj duhet me fuqitë mëdha të koordinohemi dhe të kemi një koordinim edhe publik, por edhe në aspektin geostrategjik sa i përket një revanshi ku ne dim faktikisht vetëm lufta po ekziston mes Rusisë dhe Ukrainës. Por realisht, kjo luftë ekziston mes aleatëve të Ukrainës, ku pjesë e aleatëve më të fuqishëm që deri më tani e dimë është Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania faktikisht.